flight ka nisur pikërisht fillimisht me shoqen e saj, të cilën kishte pasur miqësi jo pak, pra të paktën nga burimet policore dhe nga jo çfarë ne kemi arritur që të mësojmë pranë policisë së Tiranës përmes burimeve tona. Elira Shyti është shoqja e saj, e cila është mashtruar nga ana e Derajt, e cila i ka kërkuar shumë të ndryshme parash, pra që secilat mund të investonte në bono thesari dhe më pas, sipas kësaj të fundit, do të kishte edhe përfitimin. Kanë qenë disa herë dhe në të dhëna në disa pjesë për asasia e parave prej 225.000 euro, të cilat janë dhënë nga ana e Shytit në drejtim të Derajt. Fillimisht ka patur dy transaksione bankare, të cilat janë bërë në vlerën e 47 dhe 20.000 euro, teksa më pas vlera e parave deri në 225.000 euro, pra në total i është dhënë para të thata kesh në dorë, të cilat sipas dëshmisë së Shytit i ka marrë borxh tek të afërmit e saj. Por në momentet kur ka parë që nuk po jepeshin pra parat, nuk po kishte një kthim të parave, ajo i ka kërkuar mikes së saj një firmosen e një dokumenti notarial, pra që e kishte një borxh prej 225.000 euro, i cili është i vetmi dokument që sipas saj ka arritur që të garantojë nga ana e mashtrueses dhe më pas parat mbrapshtu janë kthyer. Sipas dëshmisë së kësaj të fundit ka deklaruar se për të marrë parat ishte drejtuar edhe burrit pra të Milenës, i cili po sipas dëshmisë punonte në atë kohë në kryeministri dhe ky fundit i kishte premtuar se parat do t'i ktheheshin bashkë me interesat, por një gjë e tillë nuk është të ndodhur asnjëherë. Por me sa duket përveç se nuk mori parat, Shyti pra shoqja e saj kishte shërbyer si një ur lidhse edhe me një tjetër mashtrim që ka kryer pra vet Milena Duraj. Kjo e fundit pra ishte njohur me antarët e familjes Ferracaku, me konkretisht me Aferdita Ferracakun përmes shoqes së saj Shyti dhe më pas ka filluar zhvatjen edhe të këtyre të fundit. Me premtimin se njihte një avokat të mirë i cili mund të ndikonte në çështjen e familjes Ferracaku për shkak të ngjarjes së ndodhur në vitin 2021 të sa shoqëtuarës masakra e Velipojës, ajo kishte premtuar se ajo mund të ndërhynte përmes avokatit dhe të ulte pra pozitat e këtyre të fundit. Në fakt, familja Ferracaku dhe më konkretisht Abedin Ferracaku në disa episode të ndryshme kishte arritur pra që të grumbullonte sasinë në total prej 320.000 eurosh, të cilat ia kishte dhënë në dyerët e para po të ndarë në afërsi të lulishtes 1 maj dhe më pas në afërsi të Bankës së Shqipërisë. Megjithatë, kur edhe familja Ferracaku kuptoi që ndërhyrje në gjyq nuk po bëhej dhe nuk po kishte një rezultat, pasi ata të fundit donin ishin në përpjekje pra për të patur një gjykim të shkurtuar në gjykimin që vjonte pra në gjykat për ta. Njëri prej antarëve të familjes, i njëjti person i cili kishte dhënë pra parat në drejtim të Milena Durajt, i ka shkruar pra mesazhe kërcënuese me numrat të huaj në aplikacionin Signal, duke kërcënuar se nuk duhet largohej absolutisht nga Shqipëria ajo bashkë me djalin e saj, nëse nuk do të jepte parat pikërisht për të cilat i kishin dhënë për të ndërhyrë në gjyq. E ndjerë e kërcënuar, më pas ka qenë vet Dura, e cila është paraqitur pranë policisë së Tiranës, duke treguar se po kërcënohej nga persona të cilët normalisht ua kishte dhënë parat. Po vet, çfarë ka deklaruar në polici Milena Deraj? A ka pranuar që i ka marrë këto para? Në fakt, akoma mbetet e paqartë dëshmia e plotë e Derajt, pasi theksohet fakti që ajo vetë ka qenë personi i cili ka shkuar pra në derën e policisë për shkak të kërcënimeve. Por më herët ka qenë shoqja e saj Elira Shyti, e cila ka bërë denoncimin e lidhje me mashtrimin dhe në këtë formë, me sa duket nga një tentativë e saj për të mbrojtur pra nga personat kërcënues, ka përfunduar vetë në pranga dhe pritet që të paktën ditën e premte të dalë përpara gjykatës për të mësuar me masën e sigurisë për të parë nëse do të ketë ndonjë argument të plotë në lidhje me mashtrimin apo jo. Gjithsesi, me sa duket, paktën krimi ekonomik në policinë e Tiranës pretendon se ka prova të mjaftueshme pra për ta mbajtur atë në burg dhe normalisht me vetë prokurorinë e cila pritet kërkoj një mas të tillë, do të jetë prokuroria në fakt e cila po kopsit dosjen derisa të i paraqitet gjykatës për masën e sigurisë. Gjithsesi, tashmë tre persona të cilët dyshohet pra se kanë kërcënuar vetë Milena Duraj, tashmë janë të shpallur në kërkim, janë antarë të familjes Ferracaku, mes tyre edhe personi kyç pra Abedin Ferracaku, i cili mendohet se ka qenë ai që ka dërguar pra mesazhet në Signal duke kërcënuar deri diku edhe që të mos dilte jashtë Shqipërisë, pasi duhet të paguante se s'bën parat shumë e konsiderueshme për prej 320.000 euro, pasi edhe këta të fundit i kishin gjetur pra përmes personave të tjerë në harkun kohor të 6 muajve.